Dhe ndërsa familjet kanë vuajtur rritjen e çmimeve dhe rënien e të ardhurave, situata financiare e bizneseve, veçanërisht kompanive të mëdha, shfaqet krejtësisht ndryshe. Paralelisht me vrojtimin e huamarrjes së familjeve, banka e Shqipërisë ka kryer një tjetër vrojtim mbi 1365 biznese, të cilët kanë raportuar një panoramë tërësisht të ndryshme financiare. Vetëm 40% e totalit të ndërmarrjeve që janë përgjigjur plotësorit deklarojnë se kanë aktualisht hua për të paguar, me rënje me 2.9% krahasuar me 6-mujorin më parshëm. Bie në sy se këtë situatë pozitive kanë gëzuar bizneset e mëdha të mesme. Ndërkohë që biznesi i vogël ka një përkeqësim të lehtë të treguesit të huamarrjes me 0.3%. Ecuria e nivelit të shitjeve dhe rezultatit financiar ka vijuar të përmirësohet në krahasim me 6-mujorin e 2021, si për ndërmarrjet e mesme dhe ato të mëdha. Mbi 90% e ndërmarrjeve në secilin grup sipas madhësisë ka raportuar fitim gjatë periudhës. Gjatë 6 muajve të parë të vitit, rreth 59% e ndërmarrjeve që janë përgjigjur pyetësorit deklarojnë se e kanë financuar veprimtarinë e tyre nëpërmjet shitjeve, duke shënuar rënje për ndërmarrjet e vogla dhe ato të mesme. Krahasuar me 6-mujorin paraardhës, pesha e ndërmarrjeve që kanë marrë rrua për kryerjen e një investimi ka shënuar rritje për të gjitha madhësitë e ndërmarrjeve. Ndërkohë që pesha e ndërmarrjeve të cilat kanë marrë rrua me qëllim përballimin e shpenzimeve afatshkurtra kanë mbetur thuajse e pandryshuar për ndërmarrjet e vogla dhe të mëdha. Rreth 82% e ndërmarrjeve huamarrëse të vogla, 81% e ndërmarrjeve të mesme dhe 82% e atyre të mëdha e konsiderojnë të përshtatshëm nivelin e tyre të huamarrjes për financimin e veprimtarisë. Krahasuar me periudhën e kaluar, kjo peshë ka vijuar të bjerë për ndërmarrjet e mesme dhe të mëdha.